Për shëndetjen zënës të dashur, mirë se po takohemi për sëri, por tani më, nëjë së bashku do të zhvilloj një njësi të re në një lëndë tjetër. Njësin e re së bashku do të zhvilloj me lëndën, shuqëria dhe mjedisje. Njësi e re titullohet dhuna fizike, verbale dhe psikologike. Qëfar përsheni në këto fotografi? shohim dy persona, apo jo, një fëmi cilë duke që është i friksuar dhe një të rritur i cili është duke i bërtitor, apo jo, duke e qortuar. Edhe në fotografin radhë, e radhës diqka e tjilë, dërsa në fotografin tjetër shohim dy persona njëri prej të cilës është duke ushtruar dhunë. Por, qka është dhuna? A keni dëgjuar më heret për këtë gjë? Dhunë në të dashur është gjdo sjelje apo qëndrem që e dëmton mirëshenjën fizike, emocionale të një apo disa personave dhe që ndikon në zhvillimin normal të individove të ndrëshëm. Lojet e dhunës Ne kemi lojet të ndryshme të dhunës, kemi dhunë fizike, dhunë verbale dhe dhunë psikologike. A thua valë, qëfar janë këto? Dhuna fizike, qëka është? Dhunë fizike konsiderohen si e lecje rahje, goditje, përplasje, shkullje flokëve e tjerë. Do me thënë zë nësë dashur të gjitha këto veprime janë dhunë fizike. Po dhunë psikologike, qëfar është? Dhunë psikologike konsiderohet si e qëndrime që konsistojnë në fyrja, përbuzja, etiketem, përqmem, në mblersem, kërcenem deri në jetën e viktimes. Do me thënë, të gjitha ato sjelje të cilat ne e fyem dikë, e përbuzim, e përqmojmë dikë, janë dhumë psikologike. Ndërsa dhumë verbale, më shpesh është e mërtuar si abuzime verbale, është një shumë lojshmëri e zakonshme dhunës, e cila përfshin akuzimin, kërcenimin verbal, urdhërimin, paregullësit, heshtjen, fajsimin, kritikimin e tjerë. Pra të gjitha këto veprime të përmendura e konsiderojnë dhunën verbale. Dhuna të fëmijat Dhuna ndaj fëmijeve dhe kështrajtimi psikik i tyre paracet problem global, sepse ajo është një sol moral dhe tek tengë ndaj vlerave tona më të qmuara fëmijeve tanë. Shteti është i obliguar të ndërtoj mekanizma që të ullë shkallën e dhundës ndaj fëmijëve, sepse gjdo dhun që ushtro drejtyre lë pasoja për ta, dhe ndiko në gjithë shoqërinë. Do me thënë zënës të dashur. Dhuna ndaj fëmijëve është një problem i cilë është i prani në tërë botën, sepse a i prekë dlerat më të qmuarat të vendit tona po Jo, fëmijet, jeni armi e vendit ton, ande, andaj ne duhet ju ruajmë dhe kujdesemi për ju. Tanje, shteti duhet që t'i ndërtoj mekanizma mbrojtës që t'a ullë shkallën e dhunës ndaj i sepse gjdo dhunë që ushtruon ndaj i ndikon në ju, si edhe pastaj ndikon në gjithë shoqërinë. Pasoja nga dhuna në qovë se ndaj fëmijëve, si dhe ndaj të rriturve, ushtrohet dhun, atëher ajo mund të lësh shumë pasoja. Në ndërto është regullimi stresit. Shregullimi stresit post-traumatik mund të shkaktuat si pasoj e përjetimi të dhunës ekstreme dhe ose konstante gjatë fëmiris. Të me thënë, në qovë se tek fëmijet ushtrohet dhunë gjatë fëmiris, atëherë ajo mund të shkaktoj shregullim të stresit post-traumatik. Problemet të shëndetit më Tek ata fëmi, tek të cilët u shtrohet dhun, ata në të ardhmen mund të kem problem me shëndetin më ndorë. Nëzënës të dashur Përveç pasojave të tjera, dhunat e këpëmijet mund të shkaktoj edhe pasoja socioekonomike. Kjo ndërlidhet me atë mes mungesave në shkollë dhe përjetimit të dhunës, e cila shpjegon se fëmijët që vinë nga ambiente të dhonshme, kanë e curime të dabët mësimore. Sëmundje fizike Dhuna pra mund të shkaktoj edhe shumë sëmundje fizike. Dhuna gjatë fëmiris i bën personat më të prirur për të vuajtur nga sëmundjet kronike në mosh madhore. Si dhe, dhuna mund të shkaktoj edhe probleme të sjeljes. Lista e problemeve të sjeljes që lidhet me dhune në fëmiri është e pa afond me. Zë të dashur të gjitha këto pasojat të dhunës të këfëmijet mund të shfaqen gjatë jetës së tyra. Familia duhet të jetë një bërthame ngratë për fëmijet tanë. Larkë dhunës të shfar do loje. Një fëmi që rritet me dashuri në vend të dhunës, është një fëmi që gjatë gjithë jetës do e mohaj dhe largoj dhunën nga jetë e ti apo e saj. Gjë në dashur, familja pra është vendi yn më ngrotë dhe nga jo, familja duhet të qëndroj lakshdo lojit të dhunës. Sa her flitet për dhunën, na vjen në mendje nëna Tereza me zemrën e sajtë të madhe dhe me aftësin e sajtë të pamaz për të falur dashuri. Unë mendoj sajo me shambullin e saj, na ka të reguar ne dhe gjith botës rrugën që duhet të ndjeki për të luftuar dhunën. Dashuria është gjithë shka që na nevojitet. Dhe nëna Tereza ka thënë, ne nuk bëjmë gjërat të më dhaë por bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Zënës të dashur Mos haroni as një që as kosh nuk ka të drejt të ushtroj dhunda josh. Në tërsa dhe tyre juaja është që të falë një sa më shumë dashuri për njërëzit për rrath josh. Miru pafshimë.